Strategjia e Kosovës për energji mbështetet në mbi 14 miliard ton thëngjell. Këto rezerva janë kaq të shumta, saqë në gjithë territorin e Evropës te i kalohen vetëm nga Gjermania dhe Polonia. Edhe pse gjatë 50 viteve të fundit, pjesa më e madhe e energjisë elektrike në vend është prodhuar nga thëngjilli, rezervat janë aq të mëdha saqë për t'i plotësuar nevojat e dy termocentraleve ekzistuese deri në fund të ciklit të tyre operues, si dhe për termocentralin e ri, shpenzimi i rezervave të thëngjillit do të jetë i papërfillshëm, pasi që prodhimi vjetor i thëngjillit nga miniera e Kekut është vetëm 10 milion ton në vit. Thëngjilli ka qenë dhe vazhdon të mbetet burimi më i lirë dhe më i sigurt për prodhimin e energjisë elektrike në Kosovë. Ndër faktorët që e favorizojnë këtë industri janë afërsia e minierave me termocentralet, fuqia vendore e punës dhe kërkesa vendore në rritje për furnizim me energji elektrike. Kosova është e përkushtuar t'i japë përparësi prodhimit të energjisë elektrike duke shfrytzuar të gjitha resurset vendore, prandaj ka miratuar strategjinë e energjisë, një dokument që nxit investimet në të gjithë sektorin e energjisë, duke siguruar platformën për rritjen e sigurisë së furnizimit në Kosovë. Strategjia dhe politikat energjetike në vend nxisin adoptimin e teknologjisë moderne, si dhe ftojnë investitorët të investojnë në burime të ripërtritshme të energjisë, për investime në miniera dhe në termocentrale, në mënyrë që kështu të bëhet diversifikimi i burimeve të gjenerimit të energjisë elektrike. Andaj, siguria e furnizimit dhe kërkesa gjithnjë në rritje për energji elektrike kërkon një përgjigje të shpejtë. Për t'i adresuar këto, Kosova nuk mund të mbështetet në kapacitetet aktuale të instaluara, pasi që janë të vjetruara. Nuk ka burime të mjaftueshme për energji të ripërtritshme, por as nuk mund të varet në importe. Termocentralet aktuale Kosova A dhe Kosova B ka një efikasitet të reduktuar dhe përballen me një sfidë të vërtetë për të prodhuar energjinë e kërkuar elektrike për të përmbushur kërkesën vendore. Këta gjeneratorë janë të nevojshëm tani për të furnizuar konsumatorët. Por pa kaluar shumë kohë, do të duhet të zëvendësohen me termocentrale të reja. Në vitin 2017, rreth 78% e kërkesës për energji elektrike në Kosovë u plotësua nga prodhimi vendor, kryesisht nga 2 termocentralet dhe një pjesë e vogël nga burimet e ripërtritshme. Mirëpo, çdo vit Kosova mbështetet në import për ta plotësuar të gjithë kërkesën për energji. Vetëm në vitin 2017, importet e Kosovës mbuluan rreth 22% të kërkesës me një kosto prej 70 milion eurosh. Dhe këto shifra do të vazhdojnë të rriten, së bashku me kërkesën për energji që parashikohet. Për më tepër, termocentrali Kosova A funksionon jashtë standardeve tekniko-mjedisore dhe vjetërsia e tij nuk e justifikon rehabilitimin. Andaj për këtë arsye do të dekomisionohet në vitet e ardhshme. Kur të ndodhë kjo, 37% e kërkesës energjetike të Kosovës do të mbetet e paplotësuar, kështu që Kosova do të plotësoj këtë nevojë me ndërtimin e termocentralit Kosova e Re. Termocentrali i ri me thëngjell ose Kosova e Re do të ketë një kapacitet të instaluar prej 450 MW dhe pritet të fillojë nga puna në vitin 2023. Vendodhja e termocentralit Kosova e Re do të jetë pranë termocentralit Kosova B. Ky është një avantazh, pasi lokacioni është në afërsi të minierës së Sibovcit, furnizimit me ujë nga sistemi i Ibër-Lepencit dhe infrastrukturës rrugore e hekurudhore. Ky termocentral kërkon investime të konsiderueshme dhe për këtë, Counter Global, një kompani prestigjioze ndërkombëtare energjetike, është zotuar për ndërtimin dhe zhvillimin e këtij projekti energjetik. Termocentrali Kosova e Re do të jetë investimi më i madh privat i ndërmarrë ndonjëherë në Kosovë, me vlerë të parapar prej 1.3 miliard eurosh. Ky termocentral, ashtu si çdo investim tjetër i sektorit energjetik, do të jetë në harmoni dhe do t'i zbatojë standardet më të reja të Bashkimit Evropian, duke përfshirë rregullat mjedisore dhe zbatimin strikt të tyre. Termocentrali i ri do të rezultojë me përmirësimin në masë të madhe të cilësisë së ajrit, duke ulur emetimet e ndotsëve kryesor dhe do të jetë faktor në përmirësimin e kushteve të jetës të njerëzve që jetojnë dhe punojnë në afërsi, por edhe në të gjithë Kosovën. Siç u tha më lart, veç të tjerash, termocentrali do t'i përmbush standardet e përcaktuara nga Direktiva e Bashkimit Evropian mbi emetimet industriale. Krahasuar me termocentralet aktuale, termocentrali Kosova e Re do të zvoglojë emetimet e pluhurit disa fish, ndërsa grimcat e oksideve të sulfurit dhe oksideve të azotit do të reduktohen dukshëm, përfshirë edhe dioksidin e karbonit.
Krahas gjenerimit të energjisë së nevojshme për të plotësuar kërkesën në vend, Kosova e Re do të nisë një fazë dinamike të zhvillimit ekonomik të vendit. Vlerësohet se ky investim do të rrisë bruto prodhimin vendor me të paktën 2%. Termocentrali Kosova e Re do të trajtojë një problem akut për Kosovën, duke kontribuar në arritjen e sigurisë së furnizimit. Termocentrali do të përmirësojë sigurinë e furnizimit me energji elektrike, duke i dhënë fund humbjeve prej 330 milion eurosh në vit, të shkaktuara nga furnizimi jo i rregullt që ka karakterizuar Kosovën me dekada. Furnizimi i qëndrueshëm do të çojë në një rritje të investimeve dhe për më tepër, duke ulur deficitin tregtar dhe duke krijuar vende të reja të punës. Faktorë të tjerë që mbështesin këtë objektiv janë krijimi i një tregu të përbashkët dhe funksionalizimi i linjës së interkoneksionit 400 kV me Shqipërinë. Integrimi rajonal luan një rol të rëndësishëm për secilin vend që synon të sigurojë furnizim të qëndrueshëm me energji elektrike. Krijimi i një hapësire të përbashkët të tregtimit të energjisë mes Kosovës dhe Shqipërisë është hapi i parë drejt integrimit në tregun rajonal të energjisë. Ndërkohë që Shqipëria e gjeneron energjinë e vet elektrike kryesisht nga hidrocentralet, Kosova prodhon energji kryesisht nga termocentralet me thëngjell, duke krijuar kështu një mundësi të kombinimit perfekt të dyja sistemeve dhe duke adresuar nevojat energjetike të të dy vendeve gjatë të gjithë vitit. Duke trajtuar këtë ngarkesë të zgjeruar, politikat energjetike nxisin zgjidhje alternative që do të ulin konsumin e energjisë elektrike, veçanërisht për qëllime të ngrohjes. Si për shembull, zgjerimi i rrjetit për kogjenerim. Kapaciteti aktual i gjenerimit të energjisë termike nga Kosova B i shërben rreth 14.000 konsumatorëve. Megjithatë, ky nuk është kapaciteti maksimal i disponueshëm, pasi që energjia termike që vjen nga Kosova B është e mjaftueshme për të dyfishuar numrin e konsumatorëve aktual. Prandaj, sistemi i ngrohjes qendrore në kryeqytet po e zgjeron rrjetin vazhdimisht. Ndërsa termocentrali Kosova e Re do të jetë i gatshëm për kogjenerim dhe do të ketë kapacitet të instaluar deri në 200 MW. Kështu, do të rritet kapaciteti i ngrohjes termike që do të mundsojë zgjerimin e rrjetit në Prishtinë, Obiliq dhe Fushë Kosovë. Por edhe më gjerë, kjo energji do të mund të furnizojë me ngrohje qendrore mbi 20.000 konsumatorë të rinj. Kogjenerimi kontribuan për të shmangur varësinë nga energjia elektrike dhe burimet të tjera alternative për ngrohje. Pas shpalljes së procesit të përzgjedhjes së kompanisë për inxhinieringun, prokurimin, ndërtimin si dhe mirëmbajtjen afatgjat të termocentralit Kosova e Re, investitori Condor Global ka pranuar dhe vlerësuar 6 aplikime. Këto rezultate u njohën më pas nga qeveria e Kosovës. 4 nga këta 6 aplikant janë parakualifikuar pasi vlerësimet kanë arritur në përfundimin se ata i plotësuan kriteret e forta teknike dhe financiare. Konsorciumet që arritën në këtë fazë ishin General Electric Consortium, Enka Mitsubishi Hitachi Power Systems, Hyundai Engineering and Construction, China Machinery Engineering Corporation. Me 3 maj 2019, pas një procesi të hapur dhe konkurues në përputhje me kërkesat e rregullave të Bankës Botërore, investitori Condor Global dhe qeveria e Kosovës njoftuan për zgjedhjen e konsorciumit të kompanive të General Electric si ofertuesi i preferuar për inxhinierin, prokurimin, ndërtimin dhe mirëmbajtjen e afatgjat të termocentralit Kosova e Re. Ky akti për zgjedhje së ofertuesit të preferuar i hap rrugën Condor Global për të nisur negociata të mëtejshme, duke synuar një marrëveshje mbi kushtet përfundimtare. Qeveria e Kosovës do të zbatojë të drejtën e saj për ta mbikëqyrur procesin negociues, me qëllim që të sigurojë që marrëveshja të pasqyrojë interesin e qytetarëve të Kosovës. Njëkohësisht, Condor Global është në proces të finalizimit të financimit të projektit. Paketa përfundimtare e financimit do të kërkojë miratimin nga institucionet e Kosovës. Ndërtimi i termocentralit Kosova e Re do të fillojë pas përfundimit të këtyre fazave, ndërsa termocentrali do të jetë funksional në vitin 2023. Qeveria e Kosovës, përmes termocentralit Kosova e Re, synon modernizimin, fuqizimin dhe zhvillimin e sektorëve të energjisë dhe minjerave, duke vënë në dispozicion teknologjitë më të mira për të përmbushur nevojat e brendshme, si dhe për sigurimin e energjisë së pastër, efikase dhe të besueshme për rritjen ekonomike.